Kryetari i Këshillit Koordinues të Diasporës Shqiptare, zoti Mark Gjonaj, ishte i ftuar në një intervistë në emisionin Opinion në TV Klan, ku ka bërë edhe një herë për mundësimin e votës së diasporës në zgjedhjet e ardhme. Gjonaj ka treguar se gjatë javës së kaluar, antarët e Këshillit Koordinues të Diasporës kanë realizuar takime me gjithë forcat politike nga kryeministri i presidentit, ministri i punëve të jashtme, ministrat të tjerë të rëndësishëm, si dhe liderët e partive politike të opozitës të gjithë janë dakord dhe të gjithë duan që të realizohet vota e diasporës të gjonaj. Nërsa pyet e drejt për drejt, pse nuk për realizohet, gjonaj u përgjish, në njërë u duket u duhet furur pas zjarit që të ndizat dhe diaspora dhe këshili koordinusit diasporës ka për të fryrë ati zjarit dhe besojnë se më vullnetin e tyre ka për të realizuar sa më shpejt që në zjet e arshme të bëhet e mundur. A e më te i të tani është koha kur filon debati se duhet të mere vesh në anë e teknikës, a do bëhet elektronik, a do bëhet me post, a do bëhet në ambasada. Flasim variantet, do bëhem të akord vetëm të jetë vota e vleshme dhe e njohër, por se si do bëhem të akord, kjo nuk djetë. Unë kam lindu në Amerikë për e ardhjën e kam nga uqini edhe originë nga shkodra. Unë nuk kam të drejtë votoj dhe asë kërkoj të votoj, por ata i qydetarë që kanë pashaportën shqiptare, mos të humbin atë të drejtë që kushtetuta ja ka dhenë dhe vlera e tyre Cachum Pés RLC, profundo aí.